Mysafirin e dytë për sot është Gaitanos, drejtori i përgjithshëm i Ferronikelit, dhe përkthyesi që do të më ndihmoj me përkthyesin është Armand Krasniqi. Good morning, welcome. Good morning, thank you for letting me come. Mirëmëngjes. Faleminderit që erdhe. Do të flasim pra për Ferronikelin. Realisht ruajtja e ambientit, sigurimi në punë dhe çështja e komunitetit kanë qenë çështjet që janë drejtuar kohët fundit mediat kosovare për fabrikën më të madhe të Ferronikelit. Por fillimisht zoti Gaitanos, a mund na tregoni se si po ecën puna me Ferronikelin në përgjithësi? In the beginning, Mr. Gaitanos, can you tell us how are the work going on? How is the Ferronikel plant operating? Well, almost thank you for letting me come. I can inform you that Ferronikeli is doing great. It's doing a good job according to our plans. Vi falenderojmë për ftesën. Fillimisht do t'ju tregoj që Ferronikeli duke funksionuar mirë dhe duke punuar mirë. There is only one point that makes us a little bit anxious, is that at present the prices of Ferronikeli are a little bit on the low level. Vetëm një fakt që na shkakton pak shqetësime është çmimi i ulët i nikelit në berzat e këmbimores. But I believe that we will pass through this and everything will be great. Por besoj që do ta tejkalojmë edhe këtë dhe gjithçka do të kalojmë mirë. Po duket mirë, po sa keni bërë investime në fabrikë? It looks good, but how much investment you have done in the factory of Ferronikel? Well, since the beginning of the plant in 2006, we have done about 60 million euro investments. Që nga fillimi i fabrikës do të thotë në vitin 2006 kemi bërë për mbi 60 milion euro investime. It was supposed to be 20 million in 3 years. Ka qenë dashur të jetë 20 milion për 3 vitet e para. But it was done 60 million in 1 year just to start. Por ne kemi bërë 60 milion investime vetëm në vitin e parë, vetëm për të filluar funksionimin e fabrikës. Pra ju keni kaluar kufit e asaj që janë paraparë me kontratë? So you have gone over the limits that we have foreseen in the contract? Yes, this is true, and we are still wanting to do more investment because we feel this has to be done. Po kjo është e vërtet, ne kemi të kaluar limitet dhe ne po shikojmë që të bëjmë akoma më shumë investime. Po. Flasim tash për punësimin në Ferronikel. Sa të punësuar janë? Let's talk about employment now. How many people are working there? Since the beginning in 2007 approximately, there were 1,000 employees in the plant. There are still about 1,000 employees. Që nga fillimi i funksionimit të fabrikës, do të kanë qenë mbi 1.000 punëtorë të punësuar atë, gjë që akoma janë mbi 1.000 punëtorë të punësuar në Ferronikel. Po, a mund na thoni se sa kompani tjera përafërsisht janë përfitues nga Ferronikel? Can you tell us how many other companies are profiters or benefiters from the functioning of the Ferronikel plant? Well, in Ferronikeli we're using a lot of contractors. I can say that we have a standard base contracting with 10 more contractors. Në Ferronikel ne kemi shumë kontraktorë të ndryshëm, por mund të mbledhësh se janë mbi 10 kontraktorë permanent, do të thotë që punojnë punë të përgjithshme aty. And each one of them is having some more people. Dhe secili prej tyre kanë më shumë njerëz që janë punësuar aty. I would also like to point out that we are the biggest clients of KEK. Gjithashtu do të kisha thënë se ne jemi njëri nga klientët më i madh i KEK-ut. By far the biggest client. Do thotë shumë klientë nga më të mëdhenj. And also of Kosovo Railways. Gjithashtu edhe për hekurullat e Kosovës jemi klienti më i madh i tyre për arsye se KEK is giving us the energy to smelt the ore. KEK-u na jep energjinë për ta shkrirë xehen. And Kosovo Railways is transporting the ore from Glavica. Hekurullat e Kosovës e bën transportin e xhes nga about 30 kilometers from the plant. Nga miniera Glavicë që është 30 kilometra larg fabrikës. I could also point out that there is a saying that for every permanent worker, edhe do të kisha thënë këtë që për çdo punëtor që është i përhershëm atu, there are 4 more to be indirectly involved. Janë për çdo punëtor janë të lidhur me të edhe 4 njerëz të tjerë jo direkt. So it means that in Ferronikeli more than 4,000 people are indirectly or directly involved in this production. Dhe me këtë vim në përfundim që përmes Ferronikelit me 1.000 punëtorë sa kemi, janë të lidhur direkt ose indirekt mbi 4.000 persona që kanë edhe benefitet të tyre ose profitet të tyre. Po në anën tjetër ka pasur një polemik për ambientin, ruajtjen e ambientit. We had issues about the environment and about the protection of environment. Ministria e Ambientit ka dërguar në gjykat gjëja që ka ndotjet ambientit pikrisht nga Ferronikeli. Ministry of Environment has accused us about the
allegedly pollution, air pollution, and they sent us to the court. Since the beginning of the operation, environment was the major target. Që nga fillimi I funksionimit të fabrikës, ambienti ka qenë qëllimi jon kryesor. So we have installed filters and did the best we could to protect the environment. Kështu që kemi instaluar filtera dhe kemi bërë më të mirën të mundshme që ta mbrojmë ambientin. After all we live in this environment. Të thotë në fund të gjithë jetojmë në këtë ambient. I would like to point out that especially for the electric furnaces, we have the best and most sophisticated filtering units in the world, in Europe. Do të kisha që informoj që për furrat elektrike që kemi na, do të thotë kemi filtrat më të mirë të mundshëm në prodhimin e nikelit, do të thotë për fabrikat e ferronikelit. There are a lot of ferronickel smelters in Europe. Do të ka shumë fabrika të ferronikelit, and we are the only one to use such a thing. Dhe ne jemi të vetmi që përdorim këtë lloj filterash. To clean the gases of the electric furnaces. Për të bërë pastrimin e gazrave të furrave elektrike. So I believe we are doing the best we can in order to safeguard the environment. Dhe po besoj që po bëjmë më të mirën të mundshme që të shpëtojmë jetën e kopshtit edhe jetën e Zoti Gaitanos, pse erdhi deri te kjo akuzë, nëse janë how did you came to this accusation? Okay, sometimes Si është bashkëpunimi juaj me ministrinë? How is your cooperation with the Ministry of Environment? I believe it's good, it can be good. But both of us have to do the job. Është mirë, as sa mund të jetë mirë. Be sure that we are doing the best we can. Dhe ne do të tregojmë që ne po mundojmë të bëjmë më të mirën të mundshme. Si do të përgjigjeni kësaj akuzë? How are you going to respond to this accusation? Well, since the court is on Tuesday, I would like not to tell a lot of things about that. Gjyqja është në të martën, kështu që nuk do të kisha dashur as we are going to face the court. Sepse mund të ketë efekt në. So, but I believe that in good faith and good cooperation everything will go well. Me një besim mirë dhe me një bashkëpunim të mirë besoj që do të dalim mirë. Mirë, fjalojmë gjykatës këto, por vazhdojmë me komunitetin në rrethinën e Drenoasit. Sa përkujdesni për komunitetin në këtë vend? The community of the region of Drenas. Well, since the beginning of the operation of the plant, this CSR operation is one of our targets. Because we believe që nga fillimi I funksionimit të fabrikës do thotë kjo CSR që është CSR community I vjen sigur të jetë komuniteti shoqëror I korporatës. So we are trying to help people in the area. Po mundojmë të ndihmojmë njerëzit në rrethin. I mean people that are in need. Njerëz që janë me nevojë. We are donating gifts. Ne bëjmë donacione të mëdha. And we are focusing also on children. Dhe jemi të fokusuar edhe tek fëmijët e vegjël. And when I say children doesn't mean their age. Kur them për fëmijët nuk do të thonë ta cekoj edhe moshën e tyre, po with the beginning of the school year, në fillimin e vitit shkollor, we have donated about 400 school bags. Donacion për 1400 to children of elementary school. Domethënë për fëmijët në shkollat fillore. With the different things that a child can need. Me sa gjëra të tjera që fëmijët mund të kenë nevojë. You know. And then we are also giving about 20 or maybe a little bit more 25 scholarships to university students. Kemi ndarë mbi 25 bursa për studentët që studiojnë, janë gjithë rrethinat do të thotë të Drenasit. So I think that in this way we are doing this CSR. Që besoj se në këtë mënyrë ne po kontribuojmë tek I can also add that we are also sponsoring athletic teams. Gjithashtu ne sponsorojmë disa klube sportive të komunës së Drenasit. That is the football club of Drenas. Është ekipi I futbollit të Drenasit. The handball club of Drenas. Ekipi I handbollit. And other such activities. Dhe disa aktivitete tjera sportive që ne I And this is done continuously for the last 5 years. Këto janë bërë vazhdimisht në 5 vitet e fundit që nga fillimi I funksionimit të fabrikës. Or since the beginning of the story of Ferronickel. Gjithashtu në fillim të Ferronickel. Me siguri që këto po e mirëpresin qytetarët, por në anën tjetër a janë ankuar ndonjëherë dhe për ndotjet e ambientit? I'm sure that they are welcome in this, but do they have any other complaints about the environment or anything else from the citizens? Si keni këtë bashkëpunim me qytetarët në atë? How is the relationship with the community there? I believe it's good. It can be better. Besoj që është mirë, mund të jetë edhe më mirë. Everybody has to remind the past and look in the future. And see the differences. Si do ta kujtoj të
të kaluarën dhe të shohin në të ardhmen dhe ta shohin ndryshimin mes këtyre dyja. The inauguration of the filters in the electric furnaces was a very big change in the environment. Inaugurimi i filterave në fabrik do të thotë ka qenë një ndryshim shumë i madh për ambientin atje. And I'm sure that the people do appreciate it in the end. Dhe jam I sigurt se njerëzit e çmojnë këtë në fundit. Okay, maybe there are more steps to take, but I think mund të ketë disa hapa që mund të marrim. This was the most important step we took, and I believe that the difference is very clear to everybody that was there from the beginning and is still here. Por domosdoshmë ky është hapi më I rëndësishëm që ne kemi marrë dhe besoj që njerëzit që jetojnë atje kanë pa ndryshimin e madh me instalimin e filterave të thotë. Ka punëtor të rrethinës Drenasit në Ferronikel? Is there any employee of region of Drenas in Ferronikel? From these 1,000 employees, 600 or maybe a little bit more are from Drenas. Për këtyre 1,000 do thotë 600 ose më shumë prej tyre janë nga rrethina e Drenasit, do thotë Drenasit dhe merren. Po, flasim pak për sigurimin në punë. Sa është sigurimi I punëtorëve, sepse është një çështje e rëndësishme. Let's talk about safety at work and how it is this regulated the safety at work and all the safety issues. Yeah. First of all, I have to remind that it is a heavy industry. Së pari do t'ju kisha thënë se është një industri e rëndë. So people working in there have to have the proper training. Kështu që njerëzit atje që punojnë do të kenë trajnimin e duhur, të cilin e kanë. Nobody can just walk in. Do thotë nuk është thjesht hysh atje dhe you have to know regulations and places to go and how to respond in each fact. Do të dish vendet, do të dish edhe vendet ku futesh dhe të ju përgjigjesh në atë mënyrë që është e dedikuar. Then you have to take safety measures or safety equipment with you. Pastaj duhet të marrësh masat e sigurisë dhe pajisjet e sigurisë. Simplest of them is boots or coat. Kur fillojmë që nga më të thjeshtat nga jaketa, nga këpucët, helmeta. Or helmet, okay? But these are for in general. In special cases you have to put more. Like protecting units against the heat. Do të në disa raste ka edhe pajisje tjera të veçanta që është edhe nga mbrojtja e temperaturave të larta. And this is given and this is provided and this is well care that they do use them. Këto janë do thotë punëtorët janë të pajisur me këto dhe jemi shumë të përgatitur që ata të përdorin këto në mënyrë adekuate. On top of that, we do several training for the people. Dhe post tjera ne bëjmë edhe trajnime të rregullta për punëtorët tanë atje. We have a special room in Ferronikeli for the training. Kem vendin special për Because trajnimin në you always need to remind people of safety. Gjithmonë do t'ju kujtosh njerëzve për sigurinë në punë. You can say that young people or old people are making more of the accidents because they are ignorant or they know too much. Nuk mund të thosh se njerëzit do thotë mosha e re bëjnë më pak aksidente, ndërsa mosha më e vjetër bëjnë më shumë aksidente sepse nganjëherë I injorojnë rregullat e sigurisë. Po mendojnë se din shumë dhe so training and reminding is important. Kështu që trajnimi dhe rikujtimi është shumë I rëndësishëm. And we do care of it. Dhe ne përkujdesemi për këtë. One more point, we have also taken care that in case something happens we are ready to face it. Do të thotë edhe kemi marrë masë që edhe nëse në rast se ndodh diçka, jemi të gatshëm të ballafaqohemi me të. We have a very good organized clinic. Kemi klinikën tonë në fabrikë dhe shumë mirë organizuar. So we can take care of the first aid. Mund të përgatitem për ndihmën e parë. And this also is done in cooperation with the Drenas community. We help them, they help us in need. Gjithashtu këtë e bëjmë edhe me bashkëpunim me komunën e Drenasit, kur ne kemi nevojë kemi ata, kur ata kanë nevojë për neve, ne I ofrojmë ndihmën tonë. There are more than one cases that our ambulance has been to road accidents. Domthon ka shumë raste kur ambulanta jon, makina e ambulancës ka shkuar shumë herë në rast të aksidente rrugore që kanë ndodhur në rrethin të Drenasit. Po, u dasht ambulanca në ato ditë kur u dëgjuan shpërthime në fabrikë. Çfarë ishin ato me të vërtetë? Ambulance car when we had the first so-called explosion, the second it was there, but it was not needed.
makina ambulantës ka qenë atje, por nuk ka pas nevojë, do thotë. Nuk është because we didn't have this kind of accidents sepse nuk kemi pas ndonjë that aksident. were requiring the ambulance. Nuk kemi pas një asnjë lloj aksidenti që të kemi nevojë për makinën ambulantës. Për çka ishin ato në të vërtetë? Sepse është folur shumë në media për to shpërtime në fabrikën e But what was Ferronikëlit. that for real? Because we have a lot of noise about this in the media. Well, sometimes you hear a noise because you don't know that much and you don't have the very good explanation. Nganjëherë ka shumë zëra që shumica nuk janë të informuar mirë dhe nuk e kanë të shëruar mirë gjithë procesin tonë. Especially for the second case about the Në noise veçanti për rastin e dytë që ishte ajo zhurma, was heard and did some annoyment. që ka qenë pak me zhurmë. The operation was normal, and according to this normal operation, we have the production of carbon monoxide. Do të thonë ka qenë fabrika ka qenë duke funksionuar normalisht dhe kur funksionon normalisht ne prodhojmë karbon monoksidin, Which is normally treated. I cili është I trajtuar në mënyrë në përputhshmëri me. But there are cases, random and seldom, Do të thotë por ka raste kur that an auxiliary stack is activated in order to safeguard the installation. do të thotë kur bllokuesi I gazrave shtesë bllokohet, do të thotë dhe aktivizohet I gazrave emergjente. Në fakt, This can create some noise. dhe në some këtë rast big mund të noise, some krijohet big një bang, zhurmë, some big noise. një zhurmë e madhe që At that night, both the mayor of the Drenas and chief police officer were there, and they realized that the operation was continuing normally with nothing dhe to atë happen. natë ka qenë kryetari I komunës së Drenasit dhe policët e investigues aty dhe kanë parë që e kanë kuptuar që gjithçka është në normalitet dhe gjithçka ishte duke vijuar në rrethona normale. So I think that this was something, I cannot say normal, but this was not something out of control. Do thotë nuk mund të them se ajo zhurma ka qenë normale, mirë po nuk ka qenë diçka jashtë kontrollit apo diçka jashtëzakonshme. Për Ministrinë e Ambientit folëm për akuzën, mirë po si po e shoh që po e përmend shumë shpesh komunën e Drenasit. Ekziston një bashkëpunim? I know that we have an issue with the Minister of Environment, and I see that you mentioned the municipality of Drenas. How is the cooperation how is the relationship with the Well, we try to help community of Drenas in other fields as well. Ne mundom të ndihmojmë komunitetin të Drenasit edhe në mënyra të tjera. One of the roads was built just after the beginning. Njëra nga rrugët është ndërtuar vetëm We pas fillimit. sponsored the reconstruction of a big place in Drenas. Ne kemi sponsoruar një rekonstruktimin e një vendi të madh. We sponsored the lighting of some roads in Drenas. Kemi sponsoruar edhe ndriçimin në disa rrugë të Drenasit. And we still have a big project Dhe in cooperation with the mayor akoma kemi projekte të mëdha me bashkëpunim me kryetarin e komunës. or the community to continue projects according to common interest. Do thotë të vazhdojmë me projekte të cilat kanë një interes të përbashkët. Po, realisht cila është sfida e Ferronikelit? Çfarë ka mbetur në vazhdim? I ka ecur ashtu siç ka menduar? What is the challenge of Ferroniki? Is everything going as it was planned, or? Yes, I think I said in the beginning, okay, we are doing well according to plan, and there is only this price. Si sa është në fillim gjithçka është duke shkuar si mas planet, vetëm se shqetësuese është fakti që çmimi I nikelit tani është. But this is something common for nickel. Nickel goes up and down, so I kjo think diçka normale për nikelin, do thotë çmimi I nikelit shkon lart dhe ulet, kështu që Është diçka në rregull. është diçka. Unë ju falenderoj që ishit në studion e programit Mëngjesit. I really thank you for being in the studio. Thank you very much. Thank you very much for let us coming. Let me put You can the say last something, yes. sentence Yes. that Ferronikeli was one of the first and biggest enterprise to be Me privatized. lejoni të them edhe një fjalë në fund që Ferronikeli ka qenë njëra prej kompanive më të mëdha që është privatizuar. Good operation of Ferronikeli can act as an example Funksionimi I mirë I Ferronikelit mund të shërbejë si një shembull I mirë për investimet e ardhshme, thus promoting the interests of Kosovo. që do të promotojnë interesin e Kosovës.
Thank you again for letting me come here. Armen, faleminderit për përkthtimin. Ishte në studion e programit mëngjesit John Gaitanos, drejtori i përgjithshëm i Feronikelin, ndërsa me përkthimin më ndihmoi Armen Krasniqi. Folëm rreth reduktimin ndotjes ambientit, punësimin në Feronikel e shumë çka tjetër. Ne vazhdojmë rrjedhën e programit mëngjesit me materialin vazhdim i cili sjell show biznes vendor, më të rejat për Bleona Qerretin, Jonida Malishin dhe grupin Energy Band.